Përshëndetje nga sofra shqiptare. Sot shikues të sofrës shqiptare me ju do ndoj recetën e kaçamakut me fly lope. Përgatitja është e thjeshtë, kam përgatitur në mënyrën tradicionale, besoj se keni me ngelur të kënaqur nga receta në vazhdim. Filloj me përgatitjen e kaçamakut. Morim një tenxhere dhe në të hedhim ujë. Kaçamaku është një ushqim shumë i lashtë, tradicional, i shijshëm dhe i shëndetshëm. Tash po afrohet Ramazani dhe ideale që të gatuhet për syfyre, sepse të mbon të ngopur dhe është shumë i shëndetshëm për lugën. Shtoj një lugë gjysmë të mesme me krip dhe e përzim kështu pak që tretet kripa. Dhe i zjarrin në temperaturë mesatare e lojmë që të vlojë vala. Vala ka fillu që të vloj, atëherë ullim temperaturën në minimale dhe hedhim millin e kollomojt. Gjithsej na duhen për këto masa të ujit 500 gram me mill të kollomojt. Është mill marketi nga Inti, kështu e shtroj disi përfaqen e ujit. Kështu nga pak mundohem që ta mbuloj çdo sipërfaqe të ujit. Pasi e kam hedhë gjithë millin në tenxhere, marr një lugë druri dhe kështu me bishtin e lugës formoj 5-6 vrima mbi sipërfaqen e millit. Dhe e lëm kështu që të përzihet masa, pa e përzier fare, për 30 minuta në temperaturë të ulët. Kaçamaku është zier për 30 minuta, atëherë marrim një lugë dhe bëjmë përzierjen. Kështu e përzim mirë, që gjithë masa të bëhet homogjene. Është zier mjaftueshëm. Kështu duke e përzier e zim dhe për 7 minuta tjera në temperaturë minimale. Në qoftë se përdorni mill bio, atëherë do e zini rreth 1 ore. E kam përzier masën kështu për 7 minuta derisa kam fituar një masë homogjene. Tash e largoj nga zjarri masën dhe marr gjalp. Dykon rreth 150 gram me gjalp të shkririt anto, e rris temperaturën dhe e djegi pak gjalpin derisa ta marrë një ngjyrë kafe të hapur. Gjalpi ka fillu që të merr atë ngjyrën kafe të hapur, ngjyrën e duar e largojmë nga zjarri. Pasi kemi djegur gjalpin dhe kaçamaku është gati, marrim një dheu dhe filloj që ta formojmë kështu lugë kaçamakun. Vendosim lugën në gjalp dhe e marrim një lugë kaçamak. Në këtë mënyrë shumë mirë do del kaçamaku, lugë do del. Në mënyrë të njëjtë vazhdojmë tutje duke ja dhënë formën e lugës kaçamakut, tamam një kaçamak tradicional, shumë i shijshëm. Me siguri do kem komente sepse e kam djegur kështu gjalpin, mirëpo kështu edhe në të kalurën gjyshet tona e kanë djegur dhe vërtet ka dalë shumë mirë. Nuk i ka gjetur asgjë, kanë jetuar nga 100 vjet më shumë se ne se jemi të shëndetshëm. Ato kanë qenë më para gjyshet tona, kanë djegur gjalp, kanë hangur ushqime bio me yndyrë dhe kështu në këtë mënyrë vazhdojmë tutje. Kam fituar 2 tava dheu nga ajo sasi e kaçamakut, përsëri gjalpin e kam nxehtë dhe kështu të nxehtë do ja hedhi kaçamakut.
Dhe kaçamaku është gati për konsumim, konsumohet kështu në nxehtë, sepër mund t'i vendosim prodhime qumshtore gjatë kos të kulluar, marmeladë, mbaret se me çka e doni, shkon shumë me çaj rusi, me jogurt. Besoj si u ka pëlqy motra dashura mënyra se si përgatis unë kaçamak me t'lynë. Gjithë ju që e përgatisni në këtë mënyrë ju bëft mirë, kurse ju motra që më ndjekni vazhdimisht, më jepni komente t'bukura, faleminderit. Ta ndajmë kështu dhe pak dhe ta shihni se si ka dalë. Vërtet ka dalë shumë mirë. Mirëmbëjtje nga sofra shqiptare deri në recetën e radhës.